Po, po. Questo è questo il mio cosa ogni bomba è questo della spia mia uria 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 Somalia da Somalia da uria pirati di Mogadishu. Sono bambino. Mirëmëngjes. Ku jemi për nëse s'kam pas? Kam qenë shumë Si s'na larg. bërë fare, më 10 cm. Si ka mundësi për shembull, kjo mëngjes, as nuk e thanë si e jemi e çabane. Jo, thash mirëmëngjes. Jo, lene tani, na the kolektiv. Unë jam Do njeri i personale. personalizum. Po, e drejtë. Tha pa, mos vin Nesër keq. do vi kështu. Nuk do, është tjetër gjë. Se s'do më ranë sy. Po s'ke ku më shku. Miri, në dhomën e rrëfimit. Bella. A do vish të bësh stërvitje me ne? Hajde Bella. Se sot do bëhet prapë, bëj prapë. Coming. nesër, se sot Hajde. Do bëhemi gati. Jo, s'u du. Më the për që... Jo, Juela do të. Po Juelës... Ore, ti the që du dhe unë, okej, ja jap unë Juelës. Do t'i çojmë të gjithë që Po pse u çut për aty atan? As problemi Se keni përpara me pranit ne të do vetë. gjithë. Jo, unë shkova në dhomë të rrëfimit, arbur. Mos thuj çka ke bë. Jo, ç'pun kam çfarë kam bo. Problemi është shkova, thash. Kisha nevojë për të shku aty se bora i kërkesë. Veçanërisht përpara pranit, që të çojmë dhe bëjmë pjesën tonë, se na duhet si për Prime, ashtu edhe për. Më fal? Kujdes, o Gimbo! Se sytë të miri, o Gimbo! Çdo mëngjes, po nuk takoj mirin, Gimbo! Nuk e merr frymëzimin për shtëpinë. O Gimbo, kujdes! Se po tallet me ty natën të dhënë puthje 12 vjeçarsh me shishe, edhe tamam dashurinë e ka të miri si bishe. E, ti kështu, a? Si jam? Po, me atë ka puqin kështu si kapa, valla. O Gimbo, unë jam me ty, pik. Unë do të shpëtoj zemrën që mos të ta thynë ajo femën. Po më Gja punë shumë ti e me thjeshtë. vetën, mos foli ma mirë. Se ti nuk e kupton, do të bëj unë që ta kuptosh. Sepse misioni Gimbo është aktiv. Aktiv. Gimbo! Misioni Gimbo është aktiv. O Gimbo, po ke ndryshu më Gimbo, si ka mundësi? Ke ken ma aktiv, ke ken ma i dashtën, ma i qeshun. Tani e basë ja qysh se e martu, o Gimbo. Ej, Janë po hallë. t'ka, ej, Janë hallë. po ej, o bish, po s'ta ngacmon kush grun ërti, qetësoj ërti, ti s'flen asnjë krevat me grun. A vashe bish. Ej, pa marrë e bish, me këshu burri, këshu gangster direkt, sa u martove, a pas ke prit das me falca ti, me i puthi këshu shishe? Prit këshu, prit, hajde. Jo. Jo me mu O vlla, s'do të puth, o vlla. Jo, hajde. po i di unë ma fut dhe puth me kot. Jo, vlla, Jo, s'puth. lutem, s'du. Ballin, mër vlla, Ah, ballin. Ballin, po. Prit një minutë. Prit se s'puth atë, o budall. Bravo! Kështu, pa pa, direkt. Kështu, pa pa, i shpejt. Që, ej, vëm për.